E hëna e 12 shtatorit riktheu në shkolla nxënës së mësues. Ky vit i ri shkollor nisi me 10.000 fëmijë më pak. Sipas të dhënave paraprake të Ministrisë së Arsimit, rezulton se në sistemin parauniversitar, përfshir edhe shkollat profesionale, janë regjistruar rreth 450.000 nxënës nga 460.000 që ishin vitin e shkuar. Më pak nxënës ka edhe në klasat e para. Për herë të parë në bankat e shkollave këtë vit u ulën 29.000 fëmijë nga 30.000 që ishin vitin e shkuar. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave nga viti shkollor 2017-2018, 2021-2022, në arsimin parauniversitar janë regjistruar rreth 56.000 nxënës më pak. Referuar Instat, në arsimin fillor ka 16.000 fëmijë më pak, në ciklin e lartë arsimit bazë 24.000 dhe në gjimnaze numri nxënësve, krahasuar me 5 vite të shkuara, është 14.000 më pak. Në Dibër, Lushnjë, Elbasan dhe Pogradec, disa shkolla këtë vit u shkrin për shkak të numrit ulët të nxënësve. Ne kemi gati 33 klasa më pak, do thot kemi 2 shkolla më pak. Pra sot në Shqipëri janë regjistruar fëmijë për 2 shkolla më pak. Natyrisht, largimi masiv i shqiptarëve, të mos harojmë me shifrat të publikuara, po nuk e dim se sa largim të heshtur kemi, që nuk i kemi shifrat të publikuara. Në vitet e fundit kanë lëvizur mbi 500.000 shqiptarë, mendojeni tani 500.000, 600.000 shqiptarë, mendojeni sa prej tyre janë fëmijë dhe sa fëmijë u mungojnë shkollave shqiptare sot. Këto janë këto kanë çuar edhe në mbylljen e shumë shkollave. Ju dini gati shifrat e shkollave të mbyllura. Pra nga viti 2013 ne kemi pasur afërsisht 2100 shkolla. Pra kur ka qenë Partia Demokratike në poshtë ka lënë 2100 shkolla. Sot kemi 1750 shkolla. Pra ne kanë shteruar në këto vite rreth 350 shkolla, pa harruar pastaj klasat kolektive, nuk po llogarisë shkollat e bashkuara, të cilat janë trendi këtyre viteve të fundit, që normalisht janë një shifër e fshehtë e një mbyllje tjetër të shkollave shqiptare. Viti i ri shkollor 2022-2023 nis me kushte më të këqija se më parë. Ky vit nis me 226.000 nxënës më pak në 15 vite. Ky vit nis pasi mbi 700 shkolla të gjitha niveleve janë mbyllur në të gjithë vendin, kurse 90% e shkollave janë pa ngrohje dhe ujë të rrjedhshëm, ndërkohë që fondet vidhen dhe ndërtohen shkolla me 4 deri në 5 milion euro, do me thënë 7 deri në 8 herë më të larta se në Europë. Viti shkollor nis në kushte ku 150.000 nxënës do të mësojnë me turne dhe mbi 50.000 nxënës do të mësojnë në klasa kolektive. Ky vit nis në kohë kur mësuesit shqiptar janë më të keq paguarit dhe më të keq trajtuarit së të gjithë rajonit. Ekspertë arsimit e shohin me shqetësim uljen e numrit të nxënësve nga viti në vit dhe thonë se është shkaktuar nga rënje numrit të lindjeve. Kemi 1000 më pak, po kjo është një trokitje e madhe. E di çdo thot 1000 nxënës më pak. Po të llogaritësh që janë 1000 nxënës të cilët janë më pak, do të thotë sa mësues janë më pak. Është një tregus jo shumë optimist, por megjithatë edhe alarmant nuk është, sepse duhen patur parasysh disa faktor. Mund të mos kemi vitin ku kemi patur lindje të cilat kanë qenë si viti i mëparshëm. Mund të kemi vitin e ardhshëm më shumë fëmijë se sa ky vit që ne po fillojmë. Mund të jetë për shkak edhe lëvizjet e shumë prindërve jashtë vendit. Por largimet nuk janë vetëm problem. Në disa qytete nxënësit edhe këtë vit do të detyrohen të zhvillojnë mësim deri në orët e vona të pasdites. Në Tiranë, për shkak se disa shkolla janë ende në rikonstruksion, e të tjera kanë numër të lartë fëmijësh, të paktën në 22 institucione arsimore, mësimi do të jetë me 2 turne. Përveç krye qytetit, probleme ka edhe në Durrës, ku shkollat e dëmtuara nga tërmeti shkatruesi 3 viteve më parë ende nuk janë rikonstruktuar apo rindërtuar. Që nga fillimi i procesit të rindërtimit në këtë bashki janë ndërtuar 12 godina të reja arsimore, ndërsa 12 të tjera janë në proces.
Drejtues të zyres vendore arsimore thonë se ndërtimi institucioneve të reja do të përfundoj së shpeti, por në një pjesë të tyre procesi është ende në fazën e projektimit. Janë plot 4.704 nxënës që detyrohen të zhvillojnë mësimin në shkolla pritëse, pasi godinat ku ata mësonin prej vitesh u shembën. Që mësimi me dy turne na ka krijuar vështirësi, për hir të vërtetës, sepse gjimnazet, dy gjimnazet më të mëdha të Durrësit i kemi në pra me dy turne do të thotë që nuk janë ambientet e tyre, janë procesin ndërtimi shkollat. E njëjta problematik raportohet jetë edhe në Kurbin, ku rikonstruksioni i shkollës së dëmtuar nga tërmeti nisi në prag të fillimit të vitit të ri shkollor. Rreth 150 nxënës të shkollës së mesme të bashkuar Atë Shtefën Kurthi në Gore do ta zhvillojnë mësimin pas dite. Godina e amortizuar dhe dëmtuar nga tërmeti viti 2019 ende nuk është rikonstruktuar. Çfarë do të bëjmë? Mësim natëm? Njënër një kote erët. Po ndikon se nuk e kam bashtun, a përdeo fugoni, e gjanë të vjenë prej. Me turne mësimi do të zhvillohet gjithashtu edhe në Elbasan, Lushnjë, Vlor apo Himar. Probleme ka edhe me librat, nxënësit e arsimit të detyruar, tekstet i përfitojnë falas, por falas kanë edhe detyrat. Librat janë të vjetër me shënime të plotësuara dhe ushtrime të zgjidhura. Prindërit thonë se kanë vetëm dy mundësi, t'i fshin faqe më faqe me gomë ose të blejnë të rinj. Provojm ta fshim, ndryshe do marrim të një të re, se për një libër nuk është se na prish punë. Mendoj ndoshta sidomos tek pjesët ku janë me shënime, që mos të ngatrohet fëmia që tjetë më saktë. Sa do ta fshish ajo nuk fshihet tamam. Desha që t'ishin të rinj për këtë arsye më. Mora ato që na servir shkolla në këtë moment, të tjera do t'i siguroj. Nuk e doja të përdorura, ja doja të reja. Kushtonin shumë? Kushtonin ca. Por për ata që do t'i dëmtojnë librat e përdorur, do të ketë sankcione. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria shqiptare nuk po shpërndan librat të rinj çdo vit, jo se nuk i ka mundësit, por sepse kërkon të edukoj brezat. Dhe është edhe rëndësishme mbase që përcaktohet një rregull që ata që librat i dorëzojnë në një gjendje që nuk mund të përdoren më, sepse janë tejet të keq përdorur nga nxënësi që vjen vitin e ardhshëm, në vitin tjetër t'i blejnë librat, mos t'i marrin më falas. Natyrisht nuk bëhet fjalë për shumicën, nga gjithë çfarë kemi parë, shumica bën gjën e duhur, pra i kalon librat tek klasa pasardhëse në një gjendje mjaftueshmërisht mirë për të vazhduar që të përdoren, por për atë pakic që nuk e bën këtë gjë duhet të ketë edhe një sanksion. Në gjimnaze tekstet falas i përfitojnë vetëm 16 kategori në nevojë. Të tjerët edhe këtë vit u përballën me çmime të shtrenjta. Për nxënësit që ulen për herë të parë në bankat e gjimnazit, tekstet kushtojnë më tepër. E gjithë paketa e librave, ku disa prej tyre përdoren edhe në vitin e dytë, arrin vlerën e mbi 10.000 lekëve. 115 praktikisht tashmë. Ka më shumë lëndë, ka më shumë libra për çdo lëndë. Varet, janë përzier edhe me vitin e dytë, edhe me këto çmimet e larta që janë bërë. U përpoqën, më thonë që të ndihmojmë ashtu. Është vështirë për të përballuar, do thosha. Imagjino tani kur ke 2 ose 3 fëmijë, një familje shqiptare. Të shtrenjta janë edhe librat e maturës që shkojnë rreth 8.000 lekë, ndërsa tekstet e viteve të dyta kushtojnë deri në 5.000 lekë. Për vitin e dytë gjysma e librave janë blerë në vit të parë. Edhe prandaj për vitin e dytë çmimi është më i ulët. Librat e vitit të tretë sa kushtuan? 84.200. Është me letërsinë e cila mungon të pra, shkon shkoni te diku te 82.000 lekë. Krahas këtyre shqetësimeve, ekspertët rendisin të tjera problematika, siç janë klasat kolektive në zonat rurale apo kurrikulat e reja që nuk përshtaten në sistemin arsimor. Duhet kishim sot një plan masash të detajuar, unë prisja të paktën dje në kuvend, që ministri i arsimit të ditë me një plan masash detajuar si do t'i ngrojnë fëmijët, sepse do të kemi me dy turne prap. Ju e dini shkolla e Minduraku është në riparim, shkolla që erdhët sapo e pat. Partizani është në rikonstruksion dhe shumë shkolla të tjera që janë deklaruar nga kryetari i bashkisë. Së parku Tirana, meqense jep atë taksën e përshtatshme të përkohshme, atje ka diku te 35 milionë euro. Si do t'i shpenzoj lekët tona? Të paktën për këtë emergjencë që është ngroja, sepse mos harrojmë që ne jemi një vend relativisht i ngrohtë. Po mos harrojmë faktin që ne kemi vendet veriore veri lindore, jug lindore që ka filluar i ftohti. Pra po troket i ftohti në derë. Kështu që si do ngrohet?
e para, e dyta, çfarë do të bëhet me klasat kolektive? E treta, çfarë do të bëhet për zvogëlimin, frenimin e largimeve masive, braktisjes? Pra, unë mendoj se këtë vit të rinë e fillojmë me një gjëra shumë të mira, me lehtësira, me ndryshime në procesin mësimor, ndryshime në procesin e vlerësimit, që do me thënë më pak lodhje për mësuesit, më shumë atraksion për nxënësit në orën e mësimit. Këto janë gjëra shumë pozitive, të cilat e bëjnë në procesin mësimor më të këndshëm. Ashtu si çka edhe problematika, të cilat nuk kanë munguar, nuk mungojnë dhe do t'jetë shumë e vështirë për t'i eliminuar, do t'na duhet kohë, pasi ne në mënyrë të vazhdueshme përpiqemi që të fusim në sistemin ton arsimor risi dhe element të suksesshëm të vendeve më të zhvilluara të rajonit. Mbase edhe kjo na penalizon në momentet që ne jemi. Por ndryshimet që ka pësuar kurikula, ndryshimet kanë qenë shumë pozitive, por që të implementohen këto ndryshime duhet kohë, duhen stafe më të përgatitura. Kjo nënkupton kualifikim më të madh për mësuesit. Po ashtu mungon edhe vëmendja ndaj mësuesve. Pagat e tyre, pavarësisht rritjes që ka bërë qeveria, vijojnë të mbeten më të ultat në rajon. Nuk nxiten me shkop magjik gjërat, nuk them mua se është sot. Kjo mund të jetë trashëguar, po trashet. Kjo është çështja. Dhe ne nuk kemi buxhet, nuk dëgjova. Dëgjova rritje për të gjithë, dëgjova ndonjë rritje prapë dhe indeksim për mësuesit, unë nuk dëgjova. Pedagogët kanë që në vitin 2004 në Mosgaboj, që kanë një rritje dhe që për vitin 2004, zero rritje. Mos haroni që për 10 vjet ne do rrezikojmë të jemi pa mësues, ne do jemi dhe pa nxënës, ja? Ne do kemi dhe pedagog pa punë, me grada shkencore. Po ne do kemi mësues dhe arsimi detyrueshëm është një drejt kushtetuese, pra është e drejtë dhe detyrim kushtetues. Ti si ke? Mësuesit janë financiarisht më të dopti. Ju e shikoni në Kosovë që janë pak më mirë se ne dhe janë në grevë. Këta mësues të shkret në Hungrije. Rezerva kanë edhe porisit e këtij viti shkollor, abetaren e përbashkët që do të jetë unike si në Shqipëri e Kosovë, si dhe futjen e lëndës së teknologjisë informacionit dhe komunikimit në klasat e para. 100 laborator. 100 laborator. Ku do t'i nxjerrim? Ku do t'i vëmë ne? Do t'i vëmë në vendet që ka infrastrukturë dhe ka internet. Do me thënë, ti që ke qenë mirë, do bëhesh më mirë. Pra është një soj si ai që ka 1 milion dhe e shton pasurinë me 200.000 dhe ai varfi nuk shton as i lek. Ku do veshti? Ku? Do ta shtosh në Shëngjergj. Po marrë, do ta shtosh në Baldushk. Do ta shtosh në Mokër. Do ta shtosh në Has. Sepse ti duhet të kesh të barabartë. Ti do të vi puna që këta që janë më mirë do bëhen akoma më mirë dhe këta që janë më keq do bëhen akoma më keq. Sa i takon abetarës unifikuar, pyetja për te i fakti që është e jashtëligjshme. Pse? Sepse ti e ke në ligj, hapi ligjin thotë duhet të paktën tre alternativa. Po e hequm këtë. Pyetja ime është dhe bëhen një pyetje ministrisë. Çfarë shton kjo në cilësinë e arsimit? Kaq. Pavarësisht problematikave të shumta, ky vit ka disa risi. Ministria e Arsimit ka njoftuar se në shkolla shtohen 235 punonjës të shërbimit psikosocial. Për fëmijët me aftësi ndryshe do të ketë 250 mësues ndihmës më shumë. Projekti Bëjmë detyrat e shtëpisë zgjerohet edhe në 150 shkolla të tjera, ndërsa do të ketë 400 klasa sportive më shumë në 6 disiplina: futboll, basketboll, volejboll, atletik, gjimnastik dhe tenis.